sinqerta Jenny. Një herë një kohë në një qytet të vogël të quajtur Riverdale, jetonin tre shoqe: Monica, Jenny dhe Gloria. Ditën kur fillon historia jonë, Monica ishte shumë e lumtur sepse nëna e saj i kishte bler një dhuratë veçantë. Monica, eja shpejt, ndryshe do bëhesh vonë. Mendova se do t'ua tregosh shoqeve në autobus. Shoqeve do t'ja u tregoj në shkollë. Po sikur të më bjerë nga dora dhe të më thyhet? Faleminderit, nën. Ky është lapsi më i bukur dhe më i dashur që kam patur. Mirë ardhsh. Dhe tani vrapo, ndryshe të ikën autobuzi. Pra, kështu e zgjidhim? Dua që t'ju tregoj diçka. Wow, ky është laps apo është kukull? Ky është një kukull laps, ose një laps kukull. S'kisha parë ndonjëherë një laps të tillë. Do doja ta kisha një. Mos e pre, sepse thyhet. Lapsat nuk mund të thyhen vetëm duke i prekur. Po sikur të thyhet. Çfarë po bëni kështu? Monica? Më falni mësuese. Tani në loj. Dilni të gjithë dhe ktheuni në kohë në orën e anglishtes. Në rregull? Eja, Monica, eja të luajmë. Jo, do rri në klasë që të kujdesen për lapsin tim. Sa budallaqe, eja të luash. Nëse nuk vjen, do të ta marr lapsin të ta thyej. Gloria, mos më thuaj gjëra të tmerrshme. Po bëja shaka me ty, luajm. Unë paskam harruar syzet e mia në klasë. Gloria, mund të shkosh të mi marrësh? Po, tani. Lapsim, nuk qen nga këtu. Ai duhet të jetë diku. Ha tani, kërkoje. Për çfarë po bëhet e gjitha kjo zhurmë? Mësuese, lapsi im kukull, lapsi im i ri, nuk po e gjej dot. Po ku e kishe vënë? E kisha në çantë dhe tani nuk është atje. Je e sigurt që nuk e ke patur në oborr ose në dhomën e drekës? Jo me sigurt, mësuese, dikush e ka vjedhur. Monica, para se të akuzosh të tjerët për vjedhje, shko kërkoje një herë në fillim. Po shkoj me të, mësuese. Në fillim shikoni çantën e Glorias. E pash vetë kur po kërkonte lapsin e Monikës kur e dërguat për syzet. Çfarë po thua? Shiko, nuk kam asgjë. E si mund të akuzosh tjetrin për vjedhje, Monica? Ato pan kudo për lapsin, mirë po ai nuk gjendej askund. Lapsin tim e kanë vjedhur. Jam e sigur që lapsi vetëm ka humbur, Monica. Kush ta gjej lapsin e Monikës, ju lutem t'ja kthejmë me njëherë. Jenny, eja për darkë. Po çfarë ke? Pse je duke qarë? Unë nuk jam hajtute, nën. E di që nuk je, Jenny. Më thuaj, si e kalove sot në shkollë? Unë e mora lapsin kukull të Monikës pasi u kthyem nga lojrat. E pas lapsin që ra nga banka dhe e fsheha për shaka. Nuk po të gënjej, vërtet. Atëherë e ktheja përsëri asaj. Nuk mundem. Sa po doja që ta ktheja, pa pritur ajo tha që lapsin e saj e kanë vjedhur. Madje tha që ja ka vjedhur Gloria.
pastaj unë u trëmba. Kush do të më besonte që e fsheja lapsin vetëm për shaka? Do të mendonin se e kam vjedhur. Nuk ka rëndësi ajo që mendojnë të tjerët, Jenny. Më thuaj, do ti që shoqja jote më e mirë të mërzitet? Asnjëherë. Po çfarë të bëj tani, nën? Shko nesër në shkollë dhe tregoju të gjithëve çfarë bëre. Pastaj, kërko falje dhe ktheja lapsin. Po ta bëj këtë, do të më quajnë hajdute. Monika dhe Gloria nuk do të më flasin më kurrë. Duhet ta marrësh parasysh këtë. A do që të bësh gjën e duhur apo jo? E vërteta është shumë e fuqishme, Jenny. Po të thuash të vërtetën, të tjerë do të mërziten për ca kohë me ty, dhe pastaj do ta kuptojnë dhe do vazhdojnë të të duan përsëri. Mami, kam frikë. Të lutem, ja me mua në shkollë nesër. Jo, po të vi me ty, ti nuk do të mësosh kurrë se ç'është guximi. Ti këtë gjë duhet ta bësh krejt e vetme. Të dua, Jenny, dhe do jem gjithmonë në anën tënde. Mirë? Mirë. A e ka gjetur ndonjëri lapsin e Monikës? E kam gjetur unë. Lapsi im? Faleminderit, Jenny! E paske gjetur? Jo, nuk e gjeta. E mora. Çfar? Dje, lapsi Monikës ra nga çanta e saj gjatë mësimit të anglishtes dhe unë mendova se do të bëja shaka duke ja fshehur. Po kur doja t'ja ktheja, ajo tha se dikush ja kishte vjedhur dhe unë u trëmba. Dhe ti nuk fole kur ata më thanë që e kisha vjedhur unë. Më fal, Gloria, më vjen shumë keq. Ti tregove çantën dhe të gjithë të besuan. Po si kur ta gjenin lapsin në çantën time? Më vjen shumë keq, Gloria. Jenny, unë nuk dua të flas më kurrë me ty. Jenny është hajdute. Mjaft tani. Mbani qetësi të gjithë. A nuk e kuptoni që Jenny po të donte nuk e kthente lapsin fare? Por ajo e ktheu atë. Ajo mund të na gënjente dhe të thoshte se e gjeti lapsin diku, apo jo? Është mirë t'ua themi gabimet të tjerëve, por duhet guxim që të pranojmë edhe gabimet tona. Dhe Jenny këtë e bëri. Ne duhet të jemi krenar me të. Më thoni pak, a nuk është Jenny vajzë e mirë dhe shoqja juaj? A nuk ka qenë ajo gjithnjë një nxënëse e mirë dhe e sjellshme dhe i ka ndihmuar shoqet? Po më thuthe, Jenny ka qenë gjithmonë e sjellshme. Ajo është dashur dhe punon thumë. Po mësuese, Jenny ka qenë gjithmonë e sjellshme me të gjithë. Ajo ka qenë e dashur dhe punon shumë. Dhe Monika, ti e do shumë lapsin tënd, por kjo nuk do të thotë që të mërzitesh aq shumë po të humbi. E si mund të mendosh që dikush nga shokët e tu mund ta ketë vjedhur? Më fal, mësuese, është fahim që Jenny u trëmb. Të gjithë do të ishin trëmbur nëse dikush do të kishte quajtur hajdut, vetëm sepse bëri shaka. Më fal, Jenny, më falni të gjithë. Të na falës, Jenny. Ti je shumë e guximshme. Më fal, Jenny. Vetëm njerëzit e guximshëm e kanë forcën të pranojnë gabimet e tyre, edhe të thonë të vërtetën. Mos harroni pra, sinqeriteti është gjithmonë zgjedhja më e mirë.